Mirë se erdhet, do të flasim për bimët, për lulet e shtëpisë, sepse ato nuk janë vetëm një element bukurie apo estetike në ambientet tona, në zyrë apo në shtëpi. Ato ndikojnë drejt për së drejti në energjinë tonë, së brendshmi, në pastërtinë e dhomës, ndikojnë në humorin tonë. Pra, kanë shumë elemente që duhen diskutuar rreth luleve apo bimëve që vendosim të mbajmë në shtëpi edhe në zyrë. Shpeshherë nuk kujdesemi siç duhet, nuk i ndrojmë pleun kur duhet, po sezoni i fertilizimit kur është, po si duhet kujdesemi që ato të mos vyshkem, si duhet i mirë mbajmë lulet edhe bimët e tjera në ambientin tonë, do të diskutojmë me Eva Ikonomi. Mirë se erdhe, Eva, kënaqësi që të kam këtu, shumë këshilla të vlefshme kemi marrë prej Evës edhe prej faqes së saj të Facebookut prej vitesh ku jep këshilla për një shtëpi të ngrohtë, të rehatshme, të pastër, siç e duan zonjat tona. Po, shumë vërtet. Ky pasioni për këshilla përveç graphic design ka ardhur paralelisht apo rrugës kështu? Në fakt, ka qenë më përpara. Më përpara? Më përpara. Që e vogël. Që e vogël për të pasur një shtëpi të rregullt sidomos, duke pasur një shtëpi me ambient të vogël dhe me shumë pjesëtar në familje, detyrimisht lind nevoja që të gjejmë mënyra se si të jetë shtëpia sa më e rregullt. Po. Edhe këto këshillat besoj që qarkullojnë, edhe këshillat e vjetra të gjysheve, edhe këshillat që qarkullojnë në rrjetet sociale, duke qenë se je pjesë e tyre, padyshim që të kanë influencuar gjë që e ke përcjell edhe tek të tjerët. Unë doja të flismi sot për lulet faktikisht, lulet e ambienteve dhe bimët e ambienteve të brendshme, të cilat tani është më sezoni se kur për ti organizuar, ndruar, për të hequr ato gjethet, ato pjesët që s'mbajnë më, pse na vyshken shpesh, pse nuk arrim ti mbajmë dot lulet e ambienteve të brendshme. Ka shumë arsye, sidomos bimët e ambienteve të brendshme, se të jashtme nuk kanë ndonjë. I kanë elementë, diellin, pastaj ujin. Po, i kanë. Kurse këto kanë shumë naze. Pra, vetë njerëzit në fakt e kanë këtë manin për t'i ujitur sa më shumë. Dhe ky është gabimi i parë njerë. T'i ujisin sa më shumë, por duke qenë brenda, normalisht nuk kanë diell, kuptohet, kalben. Pra duhet ditur sasia dhe shpeshtësia. Ku duhet t'ja shtojmë ujin? Po edhe duhet zgjedhur, besoj, jo të gjitha lulet janë për ambientet e brendshme. Sigurisht, po. Kuptohet, janë djetë se cilat janë, domethënë, janë aloe vera, bimba e jetës, zambaku i paqes, bima i gjarprit, që është zambaku i paqes dhe bima i gjarprit, janë shumë të dobishme. Edhe në ambientin e gjumit, në dhomën e gjumit. Janë shumë të dobishme për njeriun. Unë e thash dhe pak më herët që jo vetëm për anën e estetike apo të bukurisë që na jep lulja në ambientin ku ne vendosim, por shumë njerëz i zgjedhin dhe për vetit që ato kanë, jo vetëm për pastrimin e ajrit të dhomës, por kanë edhe disa përfitime që familja ka nga mbajtja e luleve në shtëpi. Cilat mund të jenë ato? Tani, unë kam thënë, domethënë në videot e mia, që sipas praktikës Feng Shui, thonë që duke pasur këtë lloj bime, duke futur këtë lloj bime brenda në shtëpi, do të bëni të pasur. Po kjo është, domethënë sipas një praktike të vjetër të lashtë kineze, nuk është se do të bien para nga qielli, kuptohet? Ne afirmojmë, manifestojmë atë gjë, pse jo? Natyra njerëzore gjithmonë ka qenë jetë e modë, domethënë që të japi një ngjyrim mistik gjërave që nuk i shpjegon dot. Por ana shkencore, na vjen në ndim, deri në një farpike. Sepse, po t'i di njeriu të gjitha. Tani, bimët e ambienteve të brendshme, po dhe ato të jashtmet. Sidomos këto të brendshmet, lëshojnë disa lëndë organike, substanca organike, të cilat na bëjnë neve, domethënë, të ndihemi mirë, me plot kuptimin e fjalës. Për shembull, ne nuk arrim ta kuptojmë se si përmes aromës. Kryesorja është fitoncide, është një substancë organike shumë e domosdoshme dhe e nevojshme edhe për njeriu. Ajo e lëshon vetë bima. Ato e lëshon vetë bima për të mbrojtur veten nga sëmundje të ndryshme, edhe nga insektet, nga bakteriet, nga korpulla. Por njëkohësisht na bën mirë dhe neve. Bukur. Mund të përmendim cilat janë këto bima apo lule që duhet i përzgjedhim
për shkak të këtyre vetive që Po, kanë. si që thash, aloe vera shumë e mirë, bima e gjarprit është shumë e mirë, zambaku i paqes, janë shumë të mira, dhe kjo, nefriti në Shqipë, që e kanë, e njohin zonjat, por nuk e dinë se çfarë fshihet pas tyre, përveç pamjes. Do të thënë, këto janë shumë të mira. Ka dhe lloj, edhe fieri asparagus është shumë i mirë. Me fije të holla. Po, që nuk kanë nevojë dhe për shumë shërbim, apo jo? Nuk ka nevojë, edhe ujitja bëhet një herë në javë, sidomos në dimër. Në dimër, çdo 10-12 ditë. Edhe orkidea shumë e mirë, mbahet. Por këto duan një farë drite jo të drejtë për drejtë. E duan dhe një rreze drite, jo dielli, drite, duhet bërë dallimi. Që kanë qëndruar për gjatë gjithë dimrin dhe pjesa e nxehtësisë, e temperaturës së dhomës, ka rëndësi për këto? Temperatura, edhe këtë duhet shumë e rëndësishme kjo anë. Nuk duhet të jenë në rrymë ajri, as të ftohta, as të ngrohta, as poshtë kondicionerit, apo nëpër korridore. Nuk duhet absolutisht. Ndryshe do të thahen, ajo rrymë ajri të ja merr lagështin. Do të thahen, do bien gjethe, janë shumë delikate. Bimët e ambienteve të brendshme kanë shumë naze. Mirë, çfarë ndodh, se kam dëgjuar shumë zonja që thonë, jo, nuk më ecën lulet, as në balkon, as në shtëpi. Ka ndonjë problem me shtëpinë apo me sa po do e thoja? Po. Është vendodhja. Në qoftë se nuk të ecën në këtë vend që e keni vënë, në një cep apo në ashtu, ndroj vendin. Qoftë edhe 2 metra, 1 metër larg. Pozicioni fillestar. Po. Unë kam pasur vetë fikusin, kisha 6 muaj a më tepër, nuk më lëshonte një gjë, nuk më lëshonte. Nga balkoni kjo ka qenë, sepse nuk u zhvilloheshin. Pak afër derës së balkonit, direkt të lëshoj, brenda muajit. Interesante, po si ke shpjeguar këtë lëvizje? Kjo është lëvizje e beftë me një pak me centimetra pëllëm më tutje? Po, sepse donte më tepër dritë. Okej. Ky ishte një rast i veçantë, donte më tepër dritë. Dikush, për shembull, që thot, s'po më bën, çoj afër një drite. Ose, ka shumë dritë, vere pak më brenda dhomës. Shpjegohet me atë teorinë feng shui që e tregove? Ka ndonjë lidhje me këtë pjesën që lulet që sriten në një shtëpi? Kjo është shkencore, nuk ka të bëj fare. Për pjesën e energjisë, shpjegohet diçka në lidhje me lulet që nuk arrin të lulëzojnë në shtëpi? Duan kujdes. Ardhmërinë dhe fatin, pasurinë. Ato janë gjallësa, jo është gjë gjallë. Po su kujdese. Që ka një inteligjencë edhe bima. Sigurisht. Ka një memorje edhe bima. Është bota shtatëzore, bota bujmore. Normal. Nëse flasim pak, ndoshta tani është momenti koha kur zonjat e shtëpisë kujdesen për t'i ndruar pleun luleve, për të mbjellë lule të reja, për t'i shtuar, le themi, balkonet, ambienteve. Duhet të saktësoj një gjë në lidhje me ndërimin e vazove, ose po të dheu të vazho. Ka duam të japim një ngjyrë tjetër, ose të marrim një vazo tjetër. Ka vazo plastike? Po. Ka vazo prej balti? Vazo prej balte është më e mira. Më e mira edhe qeramika. Në plastike, sidomos tani kur i nxjerr në diell, ato nxehen plastika. Nxehen dhe nuk janë të përshtatshme. Dikon dhe në tharje ndoshta të rrënjve apo. Sa do të ujitësh përsëri e mban ato nxehtësinë. Dua të them dhe një gjë tjetër, se ka shumë gjëra për të thënë, por me që sa për tharjen, e mira është që qoftë në bimët e ambienteve të brendshme, qoftë jashtme, sipas mundësive kuptohet, ujitja e mira është të bëhet nga poshtë. Pra, i vendosin në një pjatë, apo tas, apo çfarë do lloj gjë tjetër, dhe vendosni ujin këtu, që ta marri sa të doj vetë rrënja e bimës. Jo t'i hedhim sipër, se fahet. Sepse jo, kalbet. Sepse duke hedhur shumë, ti hedh më shumë se ç'duhet. Pra sa kuptimin e kisha të gjethet, nëse e ujisim. Jo, gjethet nuk e pun me gjethet. Gjethet nuk duhet e ujisim gjethet. I shof anvisat, sa anvisat tona anvisa janë, dhe zonja shtëpi e mbeten, po i shof që marrin atë enën që ujitin lule dhe e ujitin me gjithë gjethe, lule, rënje, gjithë. Gjethet madje, është dhe një gjë tjetër, se dalin nga kjo sjell këtë. Gjethet në ambientet e brendshme, sidomos, se jashtë bie shi i pastron vetë. Po. Pluhuri ndikon për keq. Sidomos te këto që janë me gjethe. Pra ka një kundërveprim nga ajo që thamë më përpara. Po, duhet pastruar dhe pluhuri. Si kur pastrojmë plurat e shtëpisë dhe plurat e gjetheve të luleve. Pra,
Edhe uji tani, po i vure ujin gjethave, bima do të rënja ujin, nuk e do të gjithja. Po jo vetëm edhe ujin, po edhe të gjitha vlerat që ka pleu për të arritur edhe zhvilluar atë. Gjithçka ndodh të rënja. Nga rënja pastaj kalon te kërceli, gjithë vlerat ushqyese, gjithë çfarë ka, domethënë edhe pleun që e hedh edhe këtu nuk e hedh gjethja. Pra, kanë atë mbajtjen e tyre, kanë ato gropëza të cilat ndikojnë edhe për. Ideja është që vazoja të jetë, domethënë dheu të jetë poroz, pra të mos jetë si balt. Shpesh duhet ndruar dheu, pleu i luleve. Nuk ka punë me shpeshtësinë, domethënë. Ajo e shef, nëse dheu është poroz, nuk e pse e ndron. Kullon ujë, kullon, në rregull, domethënë të ke sa më shumë vrima vazoja poshtë. Dhe ujin që ja ver poshtë e merr sa të doj vetë bima. Sa ka nevojë. Sa ka nevojë, domethënë. Sepse po ja hodhe kështu, e bën balt këtu. Po çfarë ndodh për shembull, kur ne shtojmë ujin nga sipër dhe uji qëndron 2 gisht mbi të. Që tregon që është e ngopur bima? Është e ngopur dhe kalbet. Dhe jo vetëm kalbet, bien gjethet, edhe myket. Fillojnë, domethënë, bëhet terren për insekte pastaj. Po. Për hape pastaj në ambient, në dhomë, edhe rrafë. Ma keq pastaj të bimët, jo vetëm të jashtme, për të brendshmet që pastaj të merresh dhe me insektet. Atëherë do ndrohet patjetër vazoja me dheun dhe plehë të ri, domethënë që. Përsa i takon pjesës së fertilizimit, kur duam që t'i ndrojmë dhe t'i japim më tepër jetë. Po, fertilizimi. Tani në pranverë. Është po e duhur që duhet t'i mbjellim, të sjellim vazo, t'i ndrojmë nëse duam, t'i zëndësojmë ato me vazo të reja. Si bëhet ky proces? Proces thjesht kur ndron vazon, do ta ndrosh vazon apo dheun, që të rigjenerohet ashtu. Nëse ka nevojë, nëse ajo është në rregull, është poroz dheu, po, nuk e pse, domethënë. Kujdesi maksimal që duhet kemi ne për ta ndruar pleun. Kemi Paldoreza, mund na shpjegosh Eva më mirë duke demonstruar e kuptojmë më qartë dhe është më interes për shikuesit. Nuk ka ndonjë shumica e dinë. Po, patjetër, por nuk ka ndonjë gjë për tu. Zonja të reja që duan të mbushin balkonin apo ambientet e brendshme me lule, edhe përveç se, siç e thash, nuk janë vetëm një element dekorues, por janë një element shumë i rëndësishëm për pastrimin e ajrit, për pastrimin e ajrit dhe për jo vetëm kështu, se e ndalova atë pjesën që doja të shpjegoja nga ana shkencore, se thonë sjell para. Po, cilat lule na sjellin para? Nuk është puna se sjell para. Njeriu bëhet më produktiv, sepse ndikon në sistemin nervor të trurit, domethënë në sistemin nervor bimët. Ajo që thash para, ajo substanca, plus kanë dhe vajra aromatik. Për shembull, edhe kur kalon për shembull në një pyll me pisha që thuhet, "Oh, ndjeva mirë." Nuk është se ece, apo muskujt, apo tjera që thonë ashtu. Nuk është vetëm ana fizike, por është edhe ana e trurit. Pra, rritet produktiviteti, ke më shumë përqendrim, domethënë lidhet me sistemin nervor. E qartë, absolutisht, nuk e morëm në vesh në shpjegimin e parë. Se këtu duhet të dalë, duke pasur produktivitet, jemi përqendruar më shumë, jemi aktive dhe normalisht që je gjithçka do të ecë mbar, do të shkoj përmbar. Kjo është ana indirekte. Absolutisht. Praktika të tilla janë, nuk të vjen çdo gjë kaq lehtë. Po. Duhet me punë me përpjekje. Ndryshe do kishim mbushur studio dhe shtëpi plot me lule. Le të tregojmë tani procesin e ndryrimit të pleut. Kjo është pak e shkëputur, po s'ka problem. Më mirë për ne që mos ta haj shumë kohë. Pra, zakonisht, kur është, se kjo që ka shumë mirë, është poroze, domethënë dheu nuk është, shikoni, nuk është i kalbër, nuk është i balt, domethënë, është i shkrifët. Është i shkrifët, e kur është i shkrifët shumë mirë. Kjo nuk ishte nevojë që të pas ka pas rënjë të vogla. Pra, rënjët dhe rënjët nuk janë të kalbura, se këtë ndesha të vjen në dukje, domethënë janë shumë të mira. Pra është ujitur mirë. Kjo pak rënka, domethënë nuk ka lëshuar shumë. Unë shoh e keni ujitur në fakt një periudhë, e shoh që ka një çik. Kjo që shihni këtu është myk. Tash që po e shoh, ja. Po. Ka qenë një periudhë, qoftë edhe më përpara, që i keni ujitur shumë. Dhe ajo ka krijuar dhe ka qëndruar këtu. Një gjë e mirë, me që arritëm të nxjerrim nga pleu, si mund të largojmë? Tash kjo duhet pastruar, domethënë duhet kemi një si tip furçe që kemi vetëm për këtë gjë. Vetëm për bimet. Sepse myku përmes sporeve përhapet. Domethënë dhe këtë e bën tani me sot buke. Po. E spërkatet dhe gjethet edhe këto
që ti hiki, po pra si e ke pastruar nga myku? Pra si është pastruar nga myku? Se kam vetit që ta ngjisi dhe të kaloj tek rrënjët e tjera. Ja, edhe këtu, me sa po shoh. Shiko si është. Dhe shiko, kjo po bia, ja, ra, e gjethja. Sepse normalisht është dëmtuar. Kemi përmendur shpesher, Eva, nuk e di sa e ke provuar ndonjëherë në shtëpi në balkonin tënd që ti shtosh tek pleu, të shtosh këto lëvozhgat e vezëve të thata, pluhur, si ushqim shumë i mirë, banania, lëkura, gjithashtu. Por më e mira që kam provuar dhe vetë, me thënë, se gjithmonë unë i provoj vetë gjërat pa flasë, kop në ajër. Janë lëvoret e kikirikëve. Lëvoret e kikirikëve, interesante. Kam bërë dhe video për në lidhje me këtë. I thanë ato i bluan edhe ja shton si ple, Jo, si që i hap ato kikirikun që do e hash, ruaj lëvoret dhe verin edhe, do me thënë këtu, edhe i përzjen. Qofte edhe ashtu si që janë, po duan më shumë kohë që të shpërbëhen. Pra ne më mirë i thërmon me duar, si që... Shumë interesante. Në ato moment, do më si që i hanë ato kikirikët, lëvoret i ruan edhe i... E ndihmon lulen të rritet, të zhvillohet? Zhvillohen shumë. Ato që kam në shtëpi, për shembull, edhe ato jashtë që kam në balkon, janë zhvilluar goxha. Një element pa kosto, një ple organik i thjesht, pa aty të ku e keni, pa e ndruar. Edhe lëvozhgët e vezëve janë shumë të mira, lëkurët e bananeve, po lëkurë e bananes duhet coptuar tharë? Duhet coptuar për më shpejt, për të shpërbërë më shpejt, dhe në një enë me ujë duhet lënë 24 orë. Të lëshojnë, dhe ato ujë e përdorim. Vetëm gjithë natën, për shembull. Dhe ato ujë e përdor si për të ujitur lule, do me thënë, me dhe edhe për fytyrën e kemi dëgjuar që është shumë e mirë. Kështu që... Edhe kafja është e mirë. Edhe kafja. Kafja është e mirë për lule borën, për shembull, edhe për orkiden. Bukur fort. Shumë e mirë. Pra, me që lam këtu, tani, pra, kur hiqni bimën, duhet me kujdes rënja dhe duke bërë këtë gjë se kjo doli vetë. Duhet që me një lopat të vogël, duhet hequr anësoret e vazës. Që mos të puten fillimisht rënjët. Rënjët, sepse kjo ishte delikate. Nga myku është bërë. Po nga myku e ka dobësuar, pa tjetër që ka dobësuar dhe rënjën dhe gjethet. Duke mbajtur kështu pasaj, do me thënë, del vetë pasaj. Nga pesha do të bjerë. Kalop del vetë dheu. Dhe pasaj vendos në një vazo më të madhe. Se nëse rritet bima më shumë. Është dhe një gjë tjetër, se janë fjalla se e fjallën. Pra, bima në qoftë se ka kohë që nuk rigjenerohet, nuk dalin gjethet të reja e kështu, ka do një vazo më të madhe. Ka në për një vazo më të madhe. Disa arsye, du të lexojmë, na flet bima vetë. Shkaqe që, do më thonë, qojnë në një bim jo të shëndetshme. Ne duhet nditur këtë të gjitha. Pa tjetër. Falenderoj shumë për këshillat, edhe për përgëzime për pasionin që ke, përveç se natyrës dhe profesionit si grafik dizajn, dhe me këto këshilla janë shumë të mirëpritura në studion ton, sa herë të kemi dhe të keni ju gjëra të reja për t'i ndarë me publikun ton. Faleminderit shumë edhe një herë. Ne ju falenderojmë për gjitha, le themi, orët që keni qëndruar minutat përballë ekranit të Report Televizion dhe për gjitha këshillat që ju kemi dhënë, mund t'i gjeni patjetër në kanalin ton në YouTube Reze Dielli. Mirupafshim, shihemi nesër.